Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Humbi jetën ditën e sotme, 32 vjeçari, duke punuar në qendrën tregtare. Ka humbur jetën në qendrën tregtare Megatek një djalë i ri 32 vjeç. Ai ishte duke punuar dhe është aksidentuar nga një mjet jashtë godinës. Policia ka shoqëruar shoferin e mjetit dhe është duke u marrë në pyetje. Aksidenti ka ndodhur në ambientet e jashtme të godinës dhe dyshohet se çdo gjë ka ndodhur pa dashje, por kjo ka qenë fatale për 32 vjeçarin. Ai quhet Ledjan Dervishi dhe është dërguar në spitalin e traumës menjëherë, por pas disa orësh nuk ja ka dalur dot dhe e ka ndëruar jetë për shkak të plagëve të marra. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.